Unika kryemadhje pohoi për herë të parë që SBA dhe Britania e Madhe po kontrollojnë pasurinë e familjes Meta dhe që ky kontroll po zhvillohet i ngushtë dhe permanent. Një fakt që asnjë prej mediave shqiptare nuk kanë pasur kurajon të thonë diçka. Megjithatë, ajo që Monika nxori mbrëm nga goja ishte një trimërim, një kurajo e shtuar pikërisht nga deklarata e rrezikshme Edi Ramës në konferencën kombëtare të luftës ndaj korrupsionit. Monika tha se Ilir Meta i ka shpenzimet e tij me faturë që nga sapuni i duarve dhe fatura e energjisë, po që natyrisht nuk tha për shpenzimet e vilave dhe festave pa pushim që po shtron këto ditë në Durrës, Shijak, Lalës, Ishëm me të gjithë të fortët e vendit. Që Ilir Meta dhe Monika janë në syrin e ciklonit, kjo dihet prej kohësh. ILDKPKI ka kërkuar që të verifikohen çdo zë i deklaruar në pasuri që nga pallati i Monikës, vila në Lalz, apartamentet e shitura e të blera e të tjerë. Por çfarë ndodhi dje me deklaratën e Monikës? Ajo shprehu as më pak e as më shumë, por arrogancën kundër ndërkombëtarve, e trimëruar nga qendrimi i Edi Ramës i cili po tenton të amnistojë politikën e lartë. Nuk është politika koka e korrupsionit, tha Rama, e menjëherë u trimërua kasta, çka ishte e parashikueshme. Dhe ajo që duket hapur është se e gjithë vëmendja dhe reflektorët e ndërkombëtarve e përpasoi edhe të SPAK që është në kujdestarinë e tyre, është familja Meta dhe pasuria marramendse e saj. E pikërisht në mes të këtij aksioni, Edi Rama dje bëri një lloj dekonspirimi të aksionit, duke i bërë të ditur politikanëve zyrtarëve të lartë që të kenë kujdes. Dhe kush e tha këtë? Kryeministri tek i cili ndërkombëtarët kishin mbështetjen më të madhe. I menjëhershëm ka qenë reagimi i pjesës më të kalbur të politikës, e cila nuk ka folur as për SPAK as për drejtsinë shqiptare, por për ndërkombëtarët. Mesazhi i kryemadhit ju drejtua SPAK që të mos merret me pasurinë e familjes së saj, pasi sipas monës, ata i kanë letrat në rregull, pra të merret me letrat dhe jo çfarë kanë poshtë tyre. Ky është dëmi që ka sjellë Edi Rama dje me amnistimin e peshqve të mëdhenj, por a do e pranojnë ndërkombëtarët? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.